Ervin, e diti që Olsi Dado ka kaluar 2 shkallët e vettingut? Edhe këtu ka treguar që nuk funksionon vettingu. Atëherë bie vettingu. Ja, kush e ka kaluar? Bie vettingu? Kush e ka kaluar? Ai është konflikti i shkarkuar nga vettingu ku e disha që do dilçe këtu, se kam gjona tjera. Mos u merr me atë punë. Jo, po them ndohen se janë konflikt interese për vlerësuar vettingun. Absolutisht jam në konflikt. Shkarkuar nga vettingu, e ke shumë gabim zonjë. Olsi Dado duhet t'i mbaroj mandati. Ka kalu vettingun në kundërshtim me ligjin. M'rregull? Pra ky nuk duhet të ishe prokuror, është bosa, është miku i Ina Ramës. M'rregull? Unë refuzoj të bëj të tilla sepse ti kushtoj intereson ti thu, unë po them kështu, ja them dhe e marr në përgjithësi të plot. Ja shkel ligjet e Republikës së Shqipërisë. Është turp i madh sepse janë shumë magjistrat që marrin shkollën e magjistraturës, sot janë në përrethe, Olsi Dado vjen te task forca në Tiranë dhe tash shkon SPAK. M'rregull? Tek Revania tërkohës. Ai s'duhet të jetë tek Revania. Po të shkojnë në rrethe si tjerët, janë turp se më fal, gjë e fundit. Ke shumë magjistrat që duke mësuar të shkollën e magjistraturës i kanë shkuar syzet +3. Kupton nga mësimi. Vjen ky pse ka mike inën vjen aty. Më vjen keq tash. Është ke ligj dhe organet duhet të shprehen për